Muaj mjalti me 5 kg kokainë, kush është çifti shqiptar I arrestuar në Itali. Një operacion antidrogi policisë së Romës në bashkëpunim me agjentët doganor të Monopolit në Itali zbulua në aeroportin e Fiumicinos një çift bashortës shqiptar duke transportuar kokainë. Por pas arrestimit të bërë, Në këtë të premte në aeroportin Leonardo da Vinci, ku ndaluan dy të rinjt e sapo martuar të cilët vinin nga San Paolo, Brazil, transit në Itali dhe me destinacion, zbulohen identitetet e tyre. Ata janë ndritë Cahani dhe Nertila Zeneli të arrestuar në kushtet e flagrancës, teksa ktheheshin nga muaj mjalti që kishin kaluar në Brazil. Që në momentin e parë, kur policia nisi të bënte pyetje, vajza kërkoi të liheqet duke thënë se ishte shtatzën, por dyshimet e krijuara bën që të thellohen kontrollet në valizhet e dy të rinjve. Në tentativën e fundit për të shpëtuar, e reja nxori jekon për të provuar se ishte shtatzën, por kjo gjë ngjalli edhe më shumë dyshime. Por pavarësisht kësaj, agjentët doganor nuk u ndalën në verifikimin ku në ndarjet anësore të valizheve u gjetën 5 kg kokainë pastër. Nëse do të dilte në shitje me vlerë tregu, lënda narkotike shkonte rreth 2 milionë euro.